Mirëmëngjesi në studio, të gjithë dhe dijoran. Mirëmëngjesi edhe për juve, Prishtina. Faleminderit, po, këtë mëngjes me diell, koha e mirë. Po, energjitë mirë, kështu që, po e nisim mirë mëngjesin, mirë, po flasim për një temë pak ndihshme, a? Po, po, tema, nuk arrita me lexu, po tash e lexoj. A e mbajmë pastër Kosovën? Hiç. Hiç me keqardje, them, hiç nuk e mbajmë. Pse mendon që ndodh kjo? Nis nga secili individ po qysh, pse ndodhë realisht? Thatë shumë e dhimshme është ta, shëndriti me dëvërtet e dhimshme në një vend ka shtë vogull ku jetojmë, shfrytëzojmë jetën tonë, çdo mënyrë shërbemi dhe e keq përdorim tokën tonë, që Kosova ka tokë pak, nuk shtohet toka, pra ndaj pse mos merrojt me dëmtu ekosistemin, kjo do të na hakmeret vazhdimisht për brezat e arshëm. Është edhe mshme me prishë, lumen, shtratin, me hedhë mbeturinat kudo, por si bisedu t'ju ma herët, këtu mekanizmat shtetror, komuna, keq menaxhimi në rand par, jo në rand par është vedisimi ulti njerëzve që hedhin kudo, nisëm nga baza, nga njerëzimi, nga ne, dhe mandej edhe mekanizmat tjerë komunal që nuk kanë bo politika të mira të aranzhimit të kontenierve, të vendosjes në vende pikante, të derdjes në kohë pas kohë të shumë, për shembull, vetëm një element rruga për gërmi, disa vendeshe punkte, rruga kryesore, rruga për parkun më të mirë që ka Kosova, Prishtina, shihen punktet të mbeturinave që njerëzit me sy toni i shohim edhe pej busi kur i hedhin, ka dalë, është keq shumë shprehi negative. Po, nëse shë këto si ndryshem, ma sa vite me ndën që mundet me ndryshu si fenomen? Për fati kërë që Dilara duhet ku, për shambull një krasim, unë e javën e kalu me isha në Malzi, në Derin Kroaci, me bos duke u tu, vende ndryshme, një dalim te jeti madhë, për shambull zonat ku ne shqiptarët jetojmë kryse shoftë dhe Malzi, është një dalim i madhë mes atyre. Për shembull, derisa me orë të tëna u thojshin pikat kufitare në qytete, si që është Dubrovniku e tjera, kur gjo një letër, një kur gjo hesh nuk e shë, edhe ju tregon regula shqiptare, mos e ndes duhon aty ku zdojt, e ndezen edhe mandej marrin dënimin jo që ka ndodhi, ose të pasakt, në ku, si tha, shëndriti qovë sa këzën duhonin, për shembull, është ndalu duhonin vendet ndryshme, po të dera hymjes, para se me in lokal, ose te liftin ndërtesa publike, kolektive e gjojnë shqiptarët, o sa të pa kujdes që mjë më besani. Mirë falinderit shumë edhe njerë që ishe bashkë me neve. Tregoj personale për vete nëse lejot. Po. Unë në ndërtesën ku këtu banoj, nuk e them këto kotë, po shumë e vërtet, disa herë, është disa ari pjesa, është ndërtesë kolektive, ku e kom pastru vetë, me profesion për këthyse, edhe ka ndodhë me më thona je e pastruse, po s'ka dertë, le thona ta unë e di kush jam edhe e din njerëzë që mjohen, me bashkëshortin, zyrtari lartë është në qeveri dikun, kemi pastru edhe pastrujmë shumë shpesh, asniher nuk e hedhim në beturinat pa mbledh, diçka me dorzë ose me kese, me ju dhonë shembull të tjerve, por është e kotë. Me sytë mi e shokur e gjojnë bukën e hedhin nga kontet e sepër me është e dhimshme, nuk gjuhet buka, vetëm guri, beturinat kur hedhin kontenier duhet të hidhen me kujdes, sepse mund të bëjnë një dëm vetë vetës gjatë hedhjes, e lërë më të tjirve. Por është një vedisim jullë duhet me shtu numrën e punëtore, kompanit e pastrimit, pagesat shumë atë mira, bikëqyrien e tjera, tjera, me gjitha njerëzit duhet jemi kujdesin të arruem si pronën private, një ashtu të pronën publike, sepse është dhe jona, është këj vend, njerëzit kanë do njetën për këtë vend. E vërte. Falinderit. Falinderit shumë juve. Në përkoj farje si u shprej hakë shtu ti. Jo, të lutëm, ta unë puna. Falinderit shumë, knatësi. Vi gëtë, vi kënë të mirë dhe